Është grupi Rominës. E shikon Digi që Romina është bërë si fison, të? Atëherë, Romina dhe grupi, gati për të kënduar video seksin? Hajde! Dajë! Romina, Poli, Dorina, Besa dhe Qimi janë grupi i parë që do të performojë në këtë natë spektakli, duke ju dëruar emocionet e jashtëzakonshme, një nga këngët më të luajtura nëpër televizion dhe radio, vjen me video seksi Romina dhe grupi! Oh baby, you video sexy dua. Takesh nga ufi për kujtim. Do të shohësh, do të duash trupin tim. Seksi, video seksi, ke në celular. Vetëm mami, babi, jot nuk i ka par. Gjene të dy, që jojo për si fri. Unë jam e rendi, jam e përmen. Shte brit një spi. Eja, eja me Britney Spears. Atër, duhet të vazhdojmë me provën. Unë e di që natyrisht janë di banore të reja, shme të të janë di personaje shumë të njohur dhe shumë të dashur nga ju, po duhet të ecim me provën. Kështu që grupi Jonidës, ndosur e në pozicion, ju keni zgjedhur këngën Jemi dhe S'jemi, një super hit të Vesa Lumës. Me kënaqësi, tani do të prezantoj tek ju
Këtë grup, i cili ka zgjedhur të këngë kaq ritmike, për t'i dhuruar shumë emocion, po pse jo për t'i stimuluar për të kërcyer. Do të qëndrojmë së bashku në ritmet e fuqishme të jemi dhe s'jemi, kësaj herë nga Jonida dhe grupi. Zhvillime në provës gjatë kësa jave, duke marrë në konsideratin të njimin tuaj gjatë javës dhe performancën e sotme, vëlla i madh e deklaron provën. Në shtëpia ka vendosur që konkurenti që duhet të largohet nga shtëpia e Big Brother duke e që dorë përfundimisht nga çmimi për 50.000 euro është shkëlqimi. Atëherë Çimi, do të t'i jap mundësinë të zgjedhësh një person që do të shoqërojë deri tek dera jashtme. Po, Astridi. Thank you.
shkëlqimi. Dhe shtëpinë Big Brother. Në ndonë shkëlqimi. Big Brother. Si e lëra? Si e? Si e? Shkëlqysëm. Ha? Si e? Ai e pastër. Ai e jashtë të Big Brother. Në mrekullueshëm. E prisë? Jashtë. Të them të drejtën, më thosh çdo gjë pritet, është lë, është shumë e bukur, është e mrekullueshme. Në sola të luaj, gjë e mrekullueshme. Më mirë, prishet, kështu i themi. Qimi, naturisht do të marrë mali për shpinë e Big Brother, ecim pak. Po, sigurisht që do më marrë mali për shpinë e Big Brother, ishte një eksperiencë shumë e bukur, nuk doja që të dilja, atë nuk e vendosur, ka që kisha dhe, kjo është mrekulli, sepse më vjen mirë domethënë, edhe kaq sa arrita ishte mrekulli. Shkëlqim, momentet e tua më të bukura është në Big Brother, u them ti shohim tani bashkë. Okej. Okay. E jam e shohim. Shkëlqimi. Shkëlqimi. Still hanging from clouds I lost. Feeling nothing's safe. Bërë një qëtje, qëtje trendi. Më zbëti 20 vjetë më poshtë. Let me be another pain in the start. Just hold me close inside. Space në domën e rëftime. Pesari imë është jashtë. E gjeshme në shkollë, e njësë me nësë ditë, e sot me është e bukur dhe duhet jetuar. Si e përëmi, sepse i drejtojë në studios Big Brother, ti natërrisht ke lënë punja, do t'i vazhdosh? Po sigurisht që do t'i vazhdosh. Që nesër apo do marrësh pushim? Mendoj që të bëj pak pushim, kam një lloj domethënë për ato thesar, domethënë të mrekullohem nga ata me mua, domethënë mbas daljes, të bëj pak pushim dhe pasaj të rikthehem normalisht punës përditshme. Qëni nuk e di pse kam krijuar idenë që ti do fillosh me pak dietën. Mendoj domethënë kam shtuar pak, vaj më herë pas herë shtonte dhe herë do pak sonte domethënë atë, por nuk u mora edhe mirë domethënë me sport. Një nga qëllimet ishte që dhe do psoja të biesha pak nga pesha, por nuk u mora edhe pak më shumë me sport. Bukur, me këtë citron të katër, të paso, me çëm shëlqimin tek se studio të Big Brother, personalisht komplimente. Faleminderit. Sepse ka qenë e fortë konkurenca me Big Brother, gjithmira. Aventura e shkëlqimit në shtina Big Brother të fundon këtu. Me e lëmë në drejt studios Big Brother, bashkë shjemi të shtunën të jetën mbrëmjet bukur të gjithëve. Se për qëllë, jemi dhe dhe si jemi, asë nuk jemi, jo. Jemi që në këtja vetë. A për që që do kemë të bëhapi në qitë përsonë. Në mirë. Në ike një duan pjërës. Qanë, fërë. Një paketa dhe martila. Gjimë dhe paketa dhe martila. Muzika. Muzika. Mëndera të dhe ishte një gjithë. Në të ditë këtë në bëjë. Se është në në bëjë zërë të në bëjë. Se është në bëjë. Sa? Ja, të këshoj ndërko, makinëm që është njësur nga shtëpia Big Brother, është drejtuar drejt studios ku ne jemi, pas pak do tjetë me ne shkëlqimi, një nga konkurentët më ekspresiv, më shprejës, më të fort, një konkurentë të cili do të batë më në gjatë për edicionet të tëra në rrath, më të zhvillohen Big Brother të tjera në Shqipëri, po shkëlqimi do të batë më në gjatë, ja të gjithë janë e bilë për këtë gjë. Pas pak a i do të vikë të në studio, me mua për të në treguar për këtë përvoj të tjenë, e cila me siguri do tjetë paru është me për të, sepse ka përjetuar momente shumë të forta. Nga tjetër, me parë dhe astritin dhe vazhdojmë të shohim që është i trishtuar për largimin e shkëlqimit, a i po qanë, ju kujtoj se shkëlqimi ka qenë për pasere afer, astriti dhe mangana tjetër ka patur për pasere dhe momente konflikti me të, e ka përjetuar shumë keq astriti largimin e shkëlqimit. Në shumë argument, flasim pak për një tjetër konkurent, a i është Poli, ku Poli,
Poli është bërë nga dhe shtia Big Brother, kaluam kohë shumë të bukur atje, më të bukur naturisht që ka kaluar ditë më parë, ku pranti ishin edhe dy vajza, pas të cilave a i u të rojë shumë, sidomos pas nërës, a i kryej një lidhje të fortë miqësore, si thuhet, me Inën, po gjithashtu edhe një lidhje të fortë për kohën e shkurtër që ishte bërë në shtëpi me Idën. Shohim pak Polin me Inën. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like years when I'm alone. And the days feel like Të bimë që përësishë në vëzhë në para, se vëzhë në gjërë vëtë. Njështë të një të dashur, ju shohë të mërzitur, të trishtuar për dalje në shkëllqimit, loja sa vjene bëhet më ngushtë dhe më e vështirë, për jetohet më keq nga ju largimi një banorë, si do mos më pash astritin, te jetë të mërzitur dhe më vjenë vërtet keq për ty titi, që të shohë kaq të dëshpëruar për largimi në shkëllqimit. Se për jetohet kaq keq? Po sepse unë ka pas një sinë shumë të pavarësisht debatëve të fundit, sepse shkëllqimi më acaruar në vëti nga familjë nga dhe më acaruar të qenjë gjësit, edhe gjithë të në një familjë debatëve më në mua. Në më shpërë e të një mëja. Në regullë të kuptojmë pa tjetë të rëtiti. Më zhvendosëm të Poli. Ku Poli? Poli? Tu Poli, tu. Tu Poli. Poli, eja pak me mua në magazin të lutem. Poli. Poli. Po e thash magazin të ashtë bërë tu? Ika e po mjere fatë.
pres dalë të kujë. Atëherë I dashur Pol, më vjen shumë keq që të ndaj duke nisur ti me lupa, por duhet të dalësh nga magazina Pol. Shkëlqimi nga shtëpia e Big Brother. Konkurent do të në rëthej për përvojnë e t'i bënë është të pisë Big Brother, ka patur nga ata të cilët naturisht e kanë bështetur qimin dhe kanë qëndruar të anë edhe në momentet të vështira, ka patur nga ata të cilët nuk ka përqyre shumë, ka patur nga ata të cilët kanë thënë në ndime një fort të këndshme për të, na i kanë treguar neve dhe njëri tjetëri dhe ne i shojmë bashkë. Kani gati, nuk duhet të të mërzit, e? Sinqerisht, kur ka ardhë, kam thënë kërë ka vërtë në qëmë në parë, javë në parë. Javë në dytë, e jetë. Êshtë më është në vejtë komplet. Po. Që ka si o du për përveç të shë thejme të në shpi? Që në pashtë në këmë, që në këtën të besën. Sa në në do në në avokatë të dojtë të besës. Po në në dojtë të besës. Sigurisht. Qime në do logarita shu, te ishtë të fërë, të pa që deri masë e punë para dhe në letë. Qime në është këtë këshu si, pa të dara dhe në gjithë që kemi një të rrëdhë. Pa I gare, dava dhe në rajgjës, ata s'dinë, ata s'kanë dinë të për vete, në në flasin më do. Në njëri më personitet është të ullës kampanje. E në kam zënë në ta dalë qime s'dalën, se logikët dhe të kërstot në një një këtë bërë kërgjusë që në Qa me të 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 Shka që qa të të një stëtë të staj Edhe fletë për njëzit e tje këtu të shpisë këshu veçmas edhe ku janë ata e ndryshon më abeti Po ka të një dhe në qërë më të matë Po e që në inteligente më shu që të bitë në levizin e më të Në levizin e më të Në ku të shatë Shkëllqimi një në të thot ka një diqka të të thot ka një diqka tjede. Ha, qau, kujve të? Po shkëllë da unë, qau. Kujdes, me këtë madhe kujdes. Shkëllqimi më vetë që të musulmin është dhe alloj më njëre, që s'ma ka të në këpër që të më fyrej. Po këte e rikën shkëllqimi, fishrek ikën. Fuh, se ka bërë shumë, është të sirën këtë bërënda. Si të duken ku e shkëllë? Nuk pritej të tjetër. Normale që, dhe më thonë, janë 4 personajë, që normalisht dhe më thonë, unë në hëtë asere dhe më thonë, një kam sulmuar. Dhe më thonë, për faktën për noqën që I kam vendosur emrin, dhe më thonë, e kam personifikuar në një njëri me të vërtet, dhe më thonë, si ku e kam parë për e parë, ishte ndryshe, dhe ku kam biseduar me të me të vërtet, dhe më thonë, që ishte tjetër njëri. Që që personifikohen me emrin noqe, dhe më thonë një njëri, dhe më thonë me gogja, dhe më thonë njërësi bërë në vetës. Normalisht, dhe më thonë pjesa e fundit, dhe sa jo që quët Star Lord, dhe më thonë që është komplet falso, dhe më thonë është diçka që e ka quar dhe ratia, sëse Olsi, dhe më thonë e ka shprejë herë pasere, dhe më thonë që është një personajit cili është ajo barka në mes të oqeanit, dhe më thonë dhe e merë dhe rëtullohet, dhe më thonë është gjithë shumë mirë. Në fjatë të takë për gjitha personajët që kanë qënë brënda, dhe më fatë për ta cilët ishën pjesë e këti klipit. I marim një nga një, Astriti.
Shumë konflikte që një ka patur me Astritin, dhe ishte, pikërisht, Astriti zgjeri edhe në fund, që ne e marim për personin më të dashur për ty. Astriti është me të vërtet njëri, do më thënë që kam dashur, që kam shprehur që ditën e para afeksionin për të, ka një moment shumë të bukur, do më thënë ditën që u takuam, do më thënë është darka e mrekullueshme që ne sa po ishim ulur, ku ne kisha pranë vetes, edhe një nga pyetjet ishte e ime që si ndihesh, po i shkotë, më tha, i ato që ku do vesh ti atje, ku ka vënë për ty atje. Dhe më thënë, që në atë moment dhe më thënë të bëri për vete, dhe është personi cili dhe më thënë her pasere, dhe më thënë unë e kam dashur fort për t'i nxjerë dhe në pa, dhe më thënë që Astriti, dhe më thënë, vërtet vjen nga një fshat ashtu si shbje dhe unë, por që dhe më thënë ne kemi konceptin për jetën në këtë form, vërtet nuk dim që si thurim fjalë dhe më thënë ashtu si mund të thurim të tjerë, por e shprehim shumë bukur atë dhe ka qenë personazhi që me të vërtetë kam dashur shumë fort. Në rregull. Kalojmë Arbri. Arbri është një djalë, domethënë, që vjen nga një pjesë e perëndimit, është totalisht teorik. Domethënë, të gjitha gjërat domethënë i ka vetëm si profesor, pa e prekur me dorë. Për pasere është një person i cili domethënë flet për një fëmijë që do domethënë ta birësoj. Dhe nga krau tjetër kur i humb një unaz, do më thëmë bëhet si bish. Ka kuptova? Që... Olsi. Olsi është aventurier, e thash dhe pak më përpara, është një si ajo anija, që vjen vërdal, ku të kapet. Gjithë si ti ke përjetuar besoj një provoj të bukur, ama unë jam dakord me atë që ke thënë më sa kam jo, që ti gjën bukur e ke jashtë, ke një familje fantastike dhe dështit mrekullueshëm, duhet të jesh krenar për ta, me të vërtetën i falenderoj për supportin që kanë dhënë ndaj teje, ndaj programit, dhe isha e lumtur dhe me fat që në Big Brother ka patur një personazh si ti. Falenderoj dhe bravo. Faleminderit. Mund të ulesh?